Sëmundjet kardiovaskulare dhe kanceri vazhdojnë të jenë shkaqet kryesore të vdekjes në Zvicër. Sipas statistikës të vitit 2018, shkaqet më të zakonshme të vdekjes në Zvicër kanë qenë dhe mbeten sëmundjet kardiovaskulare dhe kanceri. Në 2018, 66.971 njerëz vdiqën në Zvicër, 3% më shumë se një vit më parë. Shkaqet ishin sëmundjet kardiovaskulare me një pjesë prej 31.4% dhe sëmundjet e kancerit me një pjesëmarrje prej 25.8% të gjitha vdekjeve. Video e më poshtme është përgatitur për Universitetin e Bernës nga Dr. Taulant Muka dhe do ta dëgjojmë tani një tutje më tepër informacione rreth parandalimit të sëmundjeve kardiovaskulare dhe temave të tjera lidhur me shëndetin. Le ta ndjekim së bashku. Të dashur miq, unë jam Taulant Muka, drejtuesi i grupit kërkimor në fushën e sëmundjeve kardiovaskulare dhe diabetit në Institutin e Mjekësisë Parandaluese dhe Sociale në Universitetin e Bernit. Në këtë video, dëshiroj të ndaj me ju disa informacione të përgjithshme mbi sëmundjet e zemrës, por edhe kujdesin që ju duhet keni për të parandaluar zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Por së pari le të kuptojmë më mirë çdo të thotë termi sëmundje kardiovaskulare. Sëmundje kardiovaskulare është një term që mbulon të gjitha çrregullimet apo sëmundjet që prekin jo vetëm zemrën, por edhe enët e gjakut. Dy nga format kryesore të sëmundjeve kardiovaskulare janë sëmundja e arterieve koronare dhe stroku, ose siç e quajnë ndryshe, goditja në tru. Sëmundja e arterieve koronare ndodh kur zemra nuk merr mjaftueshëm oksigjen, element shumë i rëndësishëm për funksionimin e muskulaturës së zemrës. E përpasoj, pjesë të caktuara të zemrës mund të vuajnë nga ishemia dhe kjo mund të rezultojë në 1. Dhimbje gjoksi, ose siç quhet në terma mjekësor angina pectoris. 2. Atak ose arrest kardiak. Dhe ndodh kur muskulatura e zemrës krejt papritur nuk furnizohet mjaftueshëm me gjak. E përrjedhoj nuk merr mjaftueshëm oksigjen. Dhe 3. Insuficienca kardiake, ose siç e quajmë ndryshe pamjaftueshmëria kardiake. Është një gjendje mjekësore serioze që zhvillohet gradualisht. Zemra nuk arrin të pompojë gjakun në trupin e njeriut siç duhet, dhe kjo mund të shkaktojë grumbullim të lëngjeve në mushkëri dhe pjesë të tjera të trupit. Stroku ose goditja në tru është ekuivalente me arrestin kardiak, por në këtë rast, bllokimi i rrjedhjes së gjakut ndodh në pjesë të caktuara të trurit, duke shkaktuar ishemi në zonat e prekura të trurit dhe mund të rezultojë në vdekje. Në botë, ka mbi 420 milion persona që vuajnë nga sëmundjet e zemrës dhe mbi 18 milion vdekje në vit ndodhin për shkak të sëmundjeve kardiovaskulare. Në Zvicër, por edhe në shumë vende të tjera të botës, sëmundjet e zemrës kanë qenë dhe janë shkaku numër 1 i vdekshmërisë për shumë dekada. 1 në 3 vdekje që ndodhin janë si pasojë sëmundjeve të zemrës dhe ky raport rritet me rritjen e moshës. Pavarësisht këtyre shifrave, duhet të dimë që rreth 8% e sëmundjeve kardiovaskulare mund të parandalohen. Por le të njihemi me shkaktarët e sëmundjeve kardiovaskulare. Ka shumë faktorë që rrisin rrezikun për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare, dhe këta faktorë quhen faktorët e rrezikut. Sa më shumë faktorë rreziku të keni, aq më i lartë është rreziku për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare. Presioni i lartë i gjakut, ose siç e quajmë ndryshe hipertensioni, përbën një ndër faktorët madhor të rrezikut që sjell dëmtime të enëve të gjakut, dëmtim të veshkave dhe zhvillim të sëmundjeve kardiovaskulare. Ju keni hipertension kur vlerat e presionit të lartë të gjakut ose presioni sistolik kalojnë 140 mm merkuri, ose kur presioni ulët i gjakut ose diastolik kalon vlerat mbi 90. Gjithsesi këto janë vlera arbitrare për të thjeshtësuar procedurat diagnostike dhe lehtësuar mjekimin. Në fakt, ekziston një lidhje lineare midis presionit të gjakut dhe zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare. Sa më i lartë presioni i gjakut, aq dhe më i lartë rreziku për sëmundjet e zemrës. Duhani është një tjetër faktor rreziku për sëmundjet e zemrës. Pirja e duhanit shkakton inflamacion dhe ngushtim të enëve të gjakut. Rreziku për sëmundje kardiovaskulare rritet me rritjen e numrit të cigareve të konsumuara çdo ditë dhe vitet e pirjes së duhanit. Kolesteroli i lartë ose prania e lartë e yndyrnave jo të shëndetshme në gjak sjell akumulime yndyrore në gjak, ngushtim dhe trashje të enëve të gjakut, një proces i quajtur arterioskleroz.
e cila zvogëlon rrjedhjen e gjakut në zonën e ngushtuar e përpasoj rrit rrezikun e zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare. Diabeti është një tjetër faktor madhor që karakterizohet nga nivelet larta të sheqerit në gjak dhe sjell dëmtime të enëve të gjakut. Personat me diabet kanë 2 deri në 4 herë rrezik më të lartë për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare. Dhe rreth 68% e personave me diabet mbi moshën 65 vjeç vdesin nga një nga llojet e sëmundjeve kardiovaskulare. Inaktiviteti fizik shoqërohet gjithashtu me rritje të presionit të gjakut, kolesterolit, sheqerit në gjak dhe obesitet, duke rritur përrjedhoj rrezikun për zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Përkundrazi, angazhimi në aktivitet fizik do ju ndihmojë të keni nivele të ulta të faktorëve të rrezikut, të depresionit dhe ankthit dhe përpasoj një zemër të shëndetshme. Obeziteti. Të qenë mbi peshë ose obez shton rrezikun për diabet, hipertension dhe sëmundje të zemrës. Ju jeni në rrezik për zhvilluar sëmundje të zemrës nëse keni një indeks të masës trupore ose si quhet ndryshe BMI 25 ose më shumë. Dhe kur perimetri i belit është 94 cm ose më shumë nëse jeni mashkull dhe 80 cm ose më shumë nëse jeni femër. Historia familjare për sëmundje kardiovaskulare përbën një tjetër faktor që rrit rrezikun për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Ju konsideroni të keni histori familjare për sëmundje të zemrës nëse babai ose vllai juaj është diagnostikuar me sëmundje kardiovaskulare përpara moshës 55 vjeç. Nëna ose motra juaj është diagnostikuar me sëmundje kardiovaskulare përpara moshës 65 vjeç. Gjinia është një tjetër faktor që ndikon sëmundjet kardiovaskulare. Një moshë të re, meshkujt janë më të prirur për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare krahasuar me femrat. Gjithsesi, ky raport ndryshon kur femra kalon në menopauzë. Para menopauzës, femrat janë të mbrojtura nga sëmundjet kardiovaskulare, por pas menopauzës, rreziku për zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare të femrat rritet në mënyrë të konsiderueshme. Pas menopauzës, femrat zhvillojnë hipertension, kolesterol të lartë në gjak dhe diabet. Gjithashtu menopauza shoqërohet me zhvendosjen e masës yndyrore nga pjesa e poshtme e trupit në pjesën e barkut, duke sjell obezitet abdominal, i cili është faktor kryesor rreziku për zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Është e rëndësishme për femrat kur janë afër menopauzës të bëjnë kontroll të mjeku për të parë nivelet e faktorëve të rrezikut kardiovaskular. Po si mund të parandalojmë zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare? Ndryshimi i stilit të jetesës përbën një element shumë të rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve të zemrës. Ju duhet ndaloni duarpirjen nëse jeni përdorrues i duanit. Konsultoni me mjekun e familjes për këshill. Ata mund t'i përshkruajnë edhe medikamente që mund të ndihmojnë të ndaloni duanpirjen. Ndalimi i duhanit brenda një viti ul në mënyrë drastike rrezikun, ndërsa brenda 5 viteve nga ndalimi i duanit, rreziku për zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare bëhet i ngjashëm me atë të një personi që nuk ka pirë asnjëherë duan. Ju duhet gjithashtu të ushqeni shëndetshëm. Një dietë e shëndetshme përfshin sa më shumë perime, fruta, peshk dhe konsumim të moderuar të arrave, lajthive ose bajameve dhe sa më pak mish të përpunuar apo yndyrna të saturuara, të cilat mund të gjenden në pjesën thjamore të mishit, kremrave, ëmbëlsirat dhe biskotat. Përpiquni të konsumoni yndyrna të shëndetshme, yndyrnat që gjenden në vajin e ullirit, vajin e peshkut e tjerë. Fibra dhe ushqimet që vijnë nga drithërat, si gruri, orizi, misri, thekra, kinoa e tjerë janë gjithashtu të shëndetshme për zemrën. Përpiquni të konsumoni sa më pak krip. Rekomandohet jo më shumë se 6 gram krip në ditë. Gjithashtu duhet të ulni konsumimin e nivelit të sheqerit. Ushtroni rregullisht. Të rriturit janë të këshilluar të bëjnë të paktën 150 minuta aktivitet të moderuar aerobik në javë, të tilla si ecje me biçikletë apo ecje të shpejtë. Një tjetër opsion është të bëni të paktën 75 minuta aktivitet intensiv aerobik në javë, si për shembull vrapimi, noti apo edhe tenisi. Filloni një nivel aktiviteti fizik me të cilin ndiheni mirë dhe gradualisht rriteni kohëzgjatjen dhe intensitetin e aktivitetit tuaj. Gjithmonë konsultoni me mjekun. Ruani një peshë të shëndetshme. Nëse jeni mbi peshë ose obez, një kombinim i stërvitjes së rregullt me dietë shëndetshme mund të ndihmojë të humni në peshë. Qëllimi është gjithmonë të keni një indeks të masës trupore më të vogël se 25. Këshillimi me mjekun e familjes dhe kufizimi kalorik janë të rekomanduara për humbjen e peshë apo dhe mbajtjen në një peshë optimale. Mjekimi.
përbën gjithashtu një element të rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Nëse keni një rrezik veçanërisht të lartë të zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare, miku juaj i familjes mund të rekomandojë marrjen e ilaçeve për të zvogëluar këtë rrezik. Mjeku mund të kërkojë të merrni statina për shembull për të ulur nivelet e yndyrnave me gjak, aspirin për të parandaluar mpiksin e gjakut dhe tabletat e tjera për të ulur presionin e gjakut. Për pacientët diabetik, sot ka medikamente të cilat janë treguar jo vetëm që kontrollojnë sheqerin e gjak, por dhe ulin rrezikun e zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare. Por le të flasim edhe për menopauzën dhe terapinë hormonale. Femrat që kalojnë në menopauzë të hershme, si për shembull para moshës 45 vjeç, janë në rrezik më të lartë për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare, krahasuar me femrat që përjetojnë menopauzë të voshme. Rekomandohet që pas menopauzës, e sidomos kur femra ka kaluar menopauzë të hershme, të bëhet kontrolli periodik për nivelin e faktorëve të rrezikut dhe të kontrollohet presioni i gjakut, sheqernat në gjak dhe gjithashtu dhe yndyrnat. Femrat duhet të kenë kujdes me përdorimin e terapisë hormonale. Terapia hormonale është efektive për të përmirësuar simptomat e menopauzës, siç janë afshët e nxehta apo djersitë gjatë natës. Por nga ana tjetër mund të çojë në rritje të rrezikut kardiovaskular. Është e rekomandueshme që terapia hormonale të përdoret vetëm brenda 5 viteve të para pas menopauzës, por jo më vonë, dhe duhet bërë gjithmonë në konsult me mjekun. Për lehtësuar simptomat e menopauzës, gratë mund të përdorin si terapi primare fitoestrogenet, që gjenden te soja dhe thjerrzat apo dhe bizelet. Fitoestrogenet të marrë përmes dietës janë treguar të ulin yndyrnat jo të shëndetshme në gjak, përmirësojnë presionin e gjakut dhe ulin rrezikun për zhvillimin e diabetit.